U bën disa vite që ne i besuam këtij produkti nga fjalët e drejtuesve të kësaj kompanie mashtruese. Fjalë të tilla si produkti i tyre ishte më i miri dhe se produkti i tyre ishte original bien të gjitha poshtë pasi vetë ata dolën me zë e figurë dhe dëshmuan se po na mashtrojnë. Po si mundet që një markë mirë njohur të ndryshojë emërtimin por pa ndryshuar imazhin? Me siguri edhe këtu kemi të bëjmë me emra artistik, siç kishim emrat artistik të administratorit kompanisë që e tregton këtë produkt në Shqipëri. Mos vale dhe ata administratore aksionera ndë jashtë nga pretendojnë që e falsifikojnë këtë produkt kanë emra artistik? Si mendoni sikur Coca-Cola, Philip Morris, Red Bull apo McDonald's të ndryshonin emrin por pa ndryshuar as pak imazhin? Si mund të jenë kaq të pafytyrë sa të dilet me zë e figurë duke pranuar që e kanë ndryshuar emrin por pa ndryshuar imazhin? Nga cila xhungul vin këta njerëz që e mbajnë veten edhe si kompani serioze, kur një kompani në thelb të saj duhet të ketë zbatimin e ligjit? A kanë këto pseudo kompani pronësi qoftë edhe mbi këtë produktin 8S2 në territorin e Republikës së Shqipërisë? As që bëhet fjalë. Po me çfarë argumenti ligjore mbrojnë këtë apo thjesht i gjejnë anën institucioneve? Tamam kështu ndodh rëndom, por që këtë marifet nuk e kanë shansin ta bëjnë në vendet e tjera ku nuk kanë pronësi mbi markën. Çfarë konfuzioni do të krijohej në tregjet ndërkombëtare po të kishte disa kompani dhe institucione të tilla që nuk zbatojnë ligjet? Po ju marrim vetëm disa shembuj, nga Coca-Cola të bëhej Coca-Cola, nga Philip Morris të bëhej Philip Morris, apo nga Red Bull të bëhej Bad Bull. Po paraqesim një historik të pjesë famshme false që ndryshon vazhdimisht emra. Kompanitë për të siguruar e garantuar moscënimin e markës së tyre bëjnë disa regjistrime me ndryshimet në dizajne, ngjyra e tjerë, por asnjëherë nuk ndryshojnë emrin pasi kudo në botë e rëndësishme është fiksimi në mendjen e konsumatorit të emrit të markës. Këtë e bëjnë duke kaluar më parë në regjistrimin e markës dhe më pas hidhet produkti në treg. E kundërta ndodh me këtë pseudo kompani që ndryshon emrin, nuk bën regjistrim dhe pa ndryshuar asgjas në imazh, na del me pretendimin se ky produkt quhet 8S2. Këta marifetëshim bëjnë çfarë titeke dhe ne u dashkat pranojmë të tallen me inteligjencën tonë. Ligji është një në të gjithë botën dhe edhe për ne në Shqipëri është i njëjtë pavarësisht që këtu ka pseudo kompani të tilla që deklarojnë se po përmirësojnë ligjin. Të drejtat ligjore janë të drejta dhe detyrimet janë detyrime për të gjithë një lloj pavarësisht si zbatohen në vendin tonë e si zbatohen në vendet e tjera. Ligji kudo duhet të preminoj qofshin këto kompani vendase apo të huaja dhe kujdo duhet i thuhet stop para ligjit. Në disa investigime të kryera na ra në sy një gjë e thjeshtë, cila është arsyeja e ndërrimit të emrit nga Bavaria në V në Swinkels Family Brewers. Mos vallë kemi të bëjmë edhe këtu me një emër artistik apo për shkak të problemeve me gjykatat europiane për emrin Bavaria. Sa do e donim një përgjigje të sinqertë nga këto kompani kaq serioze. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.